Zita shumë, u preka shumë nga letra babit tënd, po mos pyet kur the atë fjalë. Shumë. Kishe bo gabimin më të madh të jetës tënde sipas me deri tani të karrierës. Si Alessandra, ça the? I thash babi ta pres me fitore, po tha do ikë. Po pra, po i ka shkrujt një letër shumë të bukur babi vet. Shumë shumë të bukur. Si quhet babi jot, Kristi? A, nuk do të flas. S'do të me thanë fare, atëherë do përshëndesim babin e Kristit. Na preke gjithë dhe me letrën tënde. Duar art. Ta them të gjithë. Jepi forca. Fitoje Po. Çoje në Vlorë, okej? Çoje në Vlorë. Fiks, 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 fiks. Është i vetmi për cilin unë realisht kam kështu. Thash, është i vetmi që unë shof këtu, përveç lidhjes që kam me Brikenën ose Stenaldon kështu. Lidhja është tjetër. Po, më Kristin, kur të shof ty nuk e di, kam ndjej një motivim. Sinqerisht ta them. Nuk e di pse, po këtë ndjesi kam. Bo, shyqyr, bravo që nejte. Është gjë shumë e mirë për ty, shumë. Selin Tunde.